Duket se ka një përplasje mes Kosovës dhe Ukrainës, edhe kjo përplasje erdhi si pasojë disa deklaratave të presidentit të Ukrainës, zoti Zelenski, në një takim me presidentin e Serbisë, Vučić. Pas këtyre deklaratave, duke deklaruar që ne nuk e njohim Kosovën, ka pasur një reagim të ashpër të shtetit Kosovës, ku në mënyrë demonstrative është hequr edhe flamuri i madh, i cili qëndronte aty prej disa vitesh që kishte filluar lufta mes Rusisë dhe Ukrainës. Për të folur mbi këtë, le të themi, incident dhe këto vendime, apo dhe mbi deklaratat e Zelenskit, kam të ftuar në një lidhje direkte analistin Lutfi Bilali. Zoti Bilali, faleminderit shumë për intervistën. Përshëndetje, zote Gurian, përshëndetje nga unë. Si gjykoni së pari deklaratat e Zelenskit në prani të Vučićit, më pas reagimi i Kosovës, e heqja dhe e flamurit të Ukrainës, flamur ky që qëndronte prej disa kohësh, i valvitur në një prej godinave në Kosovë? Vizita në Beograd e Zelenskit është më duket që është gjendur ai momentumi kur mund të them është i qetësi apo kohë pushimesh të institucioneve të Bashkimit Evropian, apo mund të them krerëve kryesor, dhe nuk është rasti që gjet muaj gusht. Më duket që kjo vizitë ka pasur për qëllim të arrijë atë që Zelenski ka pasur dëshirë që të vinë në Beograd dhe në një farë mënyre, si të them, të hjek Serbinë në atë frontin që ajo mendon të vendeve që solidarizohen me Ukrainën, që besoj që është vështirë të thuhet që ka mundur t'ia arrijë, por e tërë vizita ka kaluar, mund të them, sidomos në mediumet proshtetërore, pak a shumë në heshtje, ndërsa mediumet tjera të opozitës kanë dhënë si të madhe, nga se kanë ditur që kjo vizitë është ndoshta edhe një lloj goditje për marrëdhëniet ruse-serbe. Sidoqoftë, vizita ka treguar që Ukraina në qasjen e saj ndaj Serbisë dëshiron të krijojë raporte, meqense ka pasur edhe një solidaritet sa i përket asaj që është përfolur më të madhe dhe më herët të ndihmës ushtarake apo të asaj që më herët Serbia përmes vendeve të treta i ka dhënë Ukrainës. Ajo që ka qenë, mendoj, interesante janë temat të cilat vetë kanë deklaruar që kanë pas të bëjë me orientimin të rrugën drejt Brukselit, Unionit Evropian, pastaj shkëmbimi apo marrëdhëniet, forcimin e marrëdhënieve ekonomike, me cilat e kot luftë është pak a shumë vështirë të jenë atë nivel, dhe treta ka qenë çështja bisedimit për siguri. Kjo ka qenë deklarata e Zelenskit në raport me Serbinë gjatë edhe konferencës për shtyp. Por ajo që ka lënë për shtypje, mendoj që një deklaratë e tij, e cila është pyetur për qëndrimin e Ukrainës rreth Kosovës, ku ai ka shprehur decidivisht që Ukraina nuk ndryshon qëndrim ndaj njohjes së Kosovës, që është qëndrimi i tyre i pandryshuar që nuk e njohin Kosovën, sepse sipas tij Ukraina mbron rregullat dhe ligjet ndërkombëtare dhe nuk thën këto rregulla, meqense dihet që realisht Ukraina në një farë mënyrë ka problematikën e Krimes së pari, pastaj edhe 4 regioneve që nga Donbasi, që do 2 regioneve Luhansk dhe Donetsk, dhe pastaj Zaporozhje dhe Kherson. Kjo do thotë ka qenë ajo që në një farë mënyrë Zelenski dhe përqafimet e tij me Vučićin kanë goditur në një farë mënyrë edhe një farë lloj solidariteti që kanë shprehur shqiptarët. Shqiptarët s'kan pasur më tepër të dhamë, edhe Kosova dhe Shqipëria ndoshta të jenë më tepër solidar se sa që kaq kanë mundën të jenë. Mirë po, ndonjëherë në politikë mëshira, lutjet dhe kërkesat të cilat mund të kesh për palën tjetër mund të kthehen bumerang.
Luti sa i përket heqjes së flamurit, ishte një vendim që do e marr, ishte një vendim që ishte i pritur, presim reagime të tjera nga Kosova. Jo, zoti do që unë mendoj që ndoshta edhe më herët nuk u dash të bën këto veprime, të billboardat të tillë ose pankartat të tilla në qendrën e Prishtinës atje afër Grandit, nga se ka pas qëndrimet ma hershme edhe të ambasadorit ukrainas në Beograd, pastaj ka pas qëndrimet të ministrit Kuleba, ministrit e jashtëm ukrainas, pastaj zonjës së Zelenskit Olenës, e cila edhe kanë vizituar Beogradin vitin e kaluar. Dhe çdo qëndrimet e tyre zyrtare të Ukrainës kanë qenë jashtë asaj që konsideron me interesat tona, apo kanë qenë decisiv kundër njojës së Kosovës. Ne mund të dim këtë prapavi, thëmë drejten, pse bën këtë Ukraina, meqense deklarata është në një farë mënyrë që tash për tash nuk njihet. Kosova do thotë mund të ketë evolime të ngjarë, nuk e dim Ukraina çfarë forme do të jetë, do të jetë e cunguar, do të jetë me pjesë të jekura, apo mund të jetë ende do të zgjas lufta, apo ardhmja e saj mund të jetë një shtet i ndarë në disa pjesë, këtë ende nuk e dim. Ne po flasim atë çka sot gjatë situata momentale apo faktike në Ukrainë. Dhe deklaratat e tilla mos dal nga tema kanë qenë çdo herë kundër njojës së Kosovës. Dhe para 4 viteve vendosja, mund të them, e tillë, e simbolikave të tilla me flamuj amerikan apo edhe me atë slava Ukrainën është me duket pak a shumë ka qenë në ngutshme, sepse në kontinuitet kanë qenë deklaratat e zyrtarëve ukrainas kundër njojës së Kosovës. Dhe kjo në një farë mënyrë do të kem kujdes. Po ne ja që kem kështu politikë dhe politikan që më tepër hapardisen në bazat e emocioneve, se sa të asaj që janë, mund të them, koshient dhe racional, se kush është Ukraina, çfarë qëndrimi ka Ukraina, si është sjell Ukraina në të kaluarën, mos harrojmë me luftën e ushtrisë shqiptare kombëtare në Maqedoni, ka pas sjellje jashtëzakonishme, në atë kohë kuptohet Janukoviçi ish presidenti Ukrainës, për rusi ka dhënë ndihmesa të mëdha ushtrisë maqedonase me helikopter. Furnizim ka furnizuar si maqedonase në atë kohë dhe me artilleri, dhe kjo në një farë mënyrë nuk është dashur të harrohet nga shqiptarët, jo vetëm nuk flas këtu për shqiptarët në Maqedoni, po nga Kosova dhe Shqipëria. Por ja që ne jemi si jemi dhe kur na bjen në ndërmend, atëherë mund të bëjmë të gjeste të tilla. Mund të them drejtën, edhe jekja famnur ose vendimi i qeverisë me sa duket Rama për tërheqjen e një rruge, me sa kuptova, në emrit të tij apo ka qenë me duket një vendim i cili nuk dihet ende është tamam vendim i marrur nga qeveria shqiptare. Por unë di që Rama prapë do të përqafohet me të ku të takon në momentin e parë. Dhe kjo do thotë është dyftërsia, apo më mirë të them, paftërsia e njerëzve në politikën tonë shqiptare në përgjithësi. Zoti Bilali, duhet komentoj me ju edhe disa ngjarje të ndodhur në Kosovë, sidomos në kuvendin e Kosovës, ku një deputete ka qelluar me vezë zotin Albin Kurti. E para, mund na komentoni pak të ngjarje, dhe e dyta, cila është ardhmja e Kosovës, pra ku po shkohet përsëri në zgjedhje, apo kemi mundësi për ta zgjedhur presidentin dhe më pas krijimin e qeverisë? Thëmë drejten, kemi ju në rrethin vicioz të asaj që njihet formula për të mos u pajtuar. Dhe kjo në një farë mënyre ka të bëjë jo me parime, por me interesat të ngushta dhe të pa kuptim, ta thëmë drejten. Kosova këtë çështje mund ta zgjedhë shumë lehtë, kryetësia e klasës politike, sidomos fituesit të zgjedhjeve,
por edhe të pjesës tjetër të politikës së Kosovës tregon që fatkeqësisht jemi në situatën kur nuk jo vetëm që nuk kemi koshiencë të atill se çka do thot shteti, por mendoj që jemi jo serioz në qasjen e tillë. Dhe ky cirkoz i tillë që luhet nga politikanë kishte qenë mirë të ndëshkohet në secilën palë zgjedhje që do vinë në të ardhmen. Por unë nuk e besoj këtë, sepse ata kanë pjesën e militantëve të tyre, të cilët agjitojnë, pastaj lloj patronazhistas, të cilët më të madhe ndikojnë që prap rezultati, të them drejtën, partitë të marrin vota dhe të përfaqësohen, se ata pastaj thonë jam përfaqësues të popullit. Edhe pse nuk hyp 40% i trupës votues. Por sidoqoftë, ja kështu kemi këtë formë të sistemit të demokracisë, të cilën ne në një farë mënyrë mund të them e kemi kthy në kahje të asaj se si na pëlqen neve. Por situata në parlament e krijuar me gjujtjen me vezë nga zonja Kadria, besoj që është momentum. Shif, janë disa gjëra që ndoshta përsëriten apo kthehen në historie të filmeve të asaj që ka ndodhur më herët para 50 viteve, dhe këto situata janë jo të mira, them drejtën, por në praktika të ndryshme parlamentare. Në demokracitë të zhvilluara, me traditë, ndoshta ke gjujtje edhe me kputse, pastaj forma tjera, goditje, nuk po i marr shembull të mirë që do të ne të aplikohen kësaj, por një formë e tillë asaj që kemi parë në parlament mund të konsiderohet si formë një rezistence apo rreth asaj që quhet praktika të cilat në një farë mënyre të i kalojnë atë për misionin që ka parlamenti, por ndonjëherë kemi edhe këto gjëra që goditjet me vezë apo forma tjera, jo që nuk janë sharm, por në një farë mënyrë tregojnë që situata është më e komplikuar se sa që mendohet, sepse rivaliteti i tillë në politikë ndonjëherë shprehet edhe me metoda të tilla deri diku ti quaj jo violente, sepse nuk janë formë tamam ekstreme e asaj që njihet si dhunë fizike, por një formë ndoshta pak më e lehtë asaj gjujtje që ka ndodhur me deputetën në drejtën të Kurtit. Por kjo tregon që Kosova ka hyrë në një, nuk dëshiroj ta quaj kaos, por në një rreth vicioz të një krize e cila mund të dilet për 5 minuta, këta zgjatin 2 vjet plus. Dhe kjo, me të vërtetë, kur e them këtë 5 minuta, mendoj që është shumë lehtë të gjendet figura e cila mund të udhëheqë Kosovën. Bile unë kam një mendim që edhe Kosova dhe Shqipëria nuk e kanë fort traditë të kenë president fort. Kur them fort, thojza, president i cili ruan tamam strikt balancat e pushteteve, por është edhe figura e cila mund të jetë jo vetëm me moral të fortë, por edhe me mendje të fortë, me kokë të fortë, e cila mund të lejë përshtypje edhe në arenë ndërkombëtare në vetë dhe organizime të ndryshme jashtë vendit. Dhe kjo ne nuk e kemi fat në shqiptarët, as Shqipëria as Kosovë, të kemë figurat e tilla. Për atë është e rrugës të gjendet një figurë e cila në një farë mënyre mund të kryet ai obligimi dhe ai vakumi. Dhe të thëmë që kemi një president ose president. Luti, ka gjasa të kemi një marrëveshje së shpejti? Po kjo më varet nga vullneti, sa e kuptoj seriozitetin që shkruaja prapë, se me automatizëm të shkojmë zgjedhje. Ka qenë shumë afër me duket një korrespondencë VV-LDK. Mirë, po tash them drejtën, janë ego dhe interesat edhe për brenda, për shembull partive politike, ku grupet parlamentare nuk mund të jenë unison. Në këtë rast flas për LDK-n. Nuk mund të arrish një marrëveshje kur brenda grupit parlamentari ke 4, 5 apo qoftë edhe 3, 2, se 81 për të qenë ose 80 në sallë
rrezikohet edhe me mungesën e një deputeti. Dhe po flas në atë koalicionin përfolur më herët lëvizje vendosje LDK. Dhe kjo do thotë gjasat kanë qenë këtu. Nuk përjashtohet mundësia që mund të kemi edhe me PDK-n një marrëveshje, mund të ishte ndoshta një lloj senzacioni, por edhe shumë pragmatike në një farë mënyrë. Por unë nuk e besoj hë për hë që mund të ketë shkëndija të tilla. Prapë mendoj që ndoshta, veçanëse tani kemi në atë që është shkel kushtetuta, a është dashur të ndërpritet seanca, të vazhdoj seanca, dhe kjo në një farë mënyrë tregon që pastaj ka punë edhe gjykata kushtetuese, ku partitë dhe grupet parlamentare nuk pretojnë të bëjmë kësi ankimimesh dhe pastaj shkon procedura 3 deri në 4 javë, dhe kështu që mund ta nxjerr dikun je të përgatitur të them kështu, apo të stisur që të shkojmë zgjedhje dikun në fillim apo në mes të dhjetorit. Zoti Bilali, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Ka si edhe nga ana ime, zoti Doçi.